Victor! Iri nupio bruna un! A te gjeta jak tu mër ju! Mër zemra ron të liria dhe! Ma një pran alto vlazen, vlamurin e Shqipni son! Trego një pra trimnin tuj, ashtu si burat dikur motit! Pa mirë të biesh luftin, se të metesh si op! Si një tanë nuk duhet të gënjen me lakmi, se shqiptari se duron në robërim, historie shekove të kaluar e dëshmon këtë të vërtet. Ky trual është adheu ynë, ne kemi gjuhën tonë, zakonet tonë, kulturën tonë. Ndaj sot të mbledhur në këtë kuvend të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit tonë sovran. Pas kongresit të Lushnjës, njau lufta heroike për të dëbuar italianët nga Vlora. Fryma e vatës kja tje, edhe kënga Vlora Vlora, si kundër e dini, është përë nga një përfaqësojnë si vatës, të cilën e kemi këtu në mestorë. Ja dini emrin, për prata që se din, do të thomë, profesor Thomanasi. Thank you.
arkivi i një vendi përfaqëson fotografinë, që se themi figurativisht, të historisë së atij vendi. Në rastin tonë, drejtëria përgjithshme e arkivave posedon një sasi të jashtëzakonshme dokumentare. Dokumenta që datojnë nga shekulli i 15, nga koha Gjergj Kastriot Skënderbeu, deri në ditën tonë. Natyrisht, jo në çdo kohë kemi të njëjtën sasi dokumentare, jo plotësisht ne e kemi të plotësuar të memorie, natyrisht koha ka qenë, nuk ka rezervuar të njëjtën mundësi për shqiptarët që të përkujdesen për memorien e tyre etj. Etj. Kështu po themi nga shekulli i 14, 15 dhe 16 ne kemi një varfëri dhe një boshllik të madh dokumentar. Ashtu si dhe në kohë të tjera, në kohë luftrash, në kohë ka patur dëme dhe ka patur kjo memorie nuk ka ardhur në kohën tonë e plot dhe nuk ka qenë, nuk është në masën që duhet për të plotësuar tamam me vërtetësi atë fotografi që pasqyron në objektive dhe të plot realitetin historik të shqiptarëve dhe të shtetit shqiptar në vogël. Në arkivin e shtetit ruan dhe dokumentat që tregojnë për frikën dhe panikun që kishin pushtuar edhe Ministrinë e Brendshme, edhe Ministrinë e Arsimit të atëhershme për qëndrimin antifashist të rinjve gjimnazist. Një dorë fort e sigurt drejtonte dhe frymëzonte. Tradhtarët dhe armiqt pushtuesi vuri në shenj pa u dridhur fare edhe dora e gjimnazistit komunist Lym Keta. Gjallon kultura me nivel të lartë. Në qytet dorëshkruhet me pergamen kodiku i purpurt i shekullit 6. Një nga dy kodekset e vetme që ruhen në këtë shekull në botë. Punonjësit e arkivave të kryeqytetit patën një takim të përzemërt e miqësor me delegacionin e arkivave të shtetit të Republikës Popullore të Kinës, i cili vizitoi kohët e fundit vendin tonë. Dhimitër Kotini, drejtor i drejtërisë përgjithshme të arkivave të shtetit, përshëndeti miqt kinez në emër të arkivistëve të Shqipërisë. Chen San, drejtor i drejtërisë përgjithshme të arkivave kineze, në fjalën e tij falënderoi për pritjen e ngrohtë dhe vëllazërore që u bë delegacionit. Ky takimi për zemërt u kthye në një manifestim të miqësisë shqiptaro-kineze dhe të unitetit luftarak në rrugën tonë të përbashkët. Në jetën tonë të përditshme hyn kaq shumë gëzime. Ecin ato bashkë me ne rrugëve, sheshëve të mbytura në dritë. Dhe ne për të kuptuar më shumë të sotmen, kthejmë vështrimin në vitet para rendës. Mbi këto vite hedhin dritë edhe kujtimet e veteranëve. Ata janë gjithmonë pranë nesh, në rrugë, në salla shkencore, në inaugurim ekspozitash, në konferenca solemne. Selim Shpuza është njëri nga veteranët. Duke qenë edhe si pjesëmarrës, ai kontribon për ta dhënë sa më të plot atë periudhë që në historinë e popullit ton me emrin Revolucioni Demokratik i Qershorit. E takuam atë në vendin e tij të punës në arkiv. Dosja sot paska disa fotografinë krye. Dhe vale e kujtimeve është e papërmbajtur për veteranin. Ai vjen pranë një portret shumë të dashur. Është Avni Rustemi, që afrohet gjithnjë më pranë me dritën e një ideali në sy. Vrasja e tij nga reaksioni çifligar ngriti një dallë këtë fort zemërimi. Nga zemra e kombit doli hymn betimi, Avniu dëshmor, ideali i tij i gjallë. Oh.
të pas parasysh punë e bërë deri tani. Ne, unë me stafin që drejtoj të institucion shumë të rësishëm të shtetit dhe të vendit tonë, kemi hartuar disa, ose kemi përcaktuar disa prioritete. Prioritetet cilat, realizimi i cilëve, do të vendoste arkivin e shtetit shqiptar, arkivat në përgjithësi, drejtërinë e përgjithshme të arkivave, një nivel të ri historik. Konkretisht, unë kam veçuar dhe ne kemi vendosur si prioritet kryesor pasurimin e mëtejshme të mëtejshme me dokumente arkivore. Pasurimin e mëtejshëm ekziston në kuptimin rutinë të fjalës, sepse çdo fond krijuar sot, çdo institucion, sepse historia nuk është thjesht mbyllur, historia vazhdon dhe ditë tona. Me më vequet të toka, ku me kala. Institucion ka vendosur që të ndërtoj një bashkëpunim të ngusht me gjithë drejtoritë e përgjithshme të arkivave të vendeve me cilë shqiptarë ka ndarë historinë shkuar. Konkretisht, Turqia ka një pasurit më dokumentare pasi ne jo më pak se 500 vjetë kemi qenë pjesë e